Kë vendos një rrëndë da që kur ke qenë më i ri, apo si ka shku kjo proces? Jeta do të ishte e zymët për diken që nuk ndrë. Ëndrat janë të shumë të rëndësishme në jetë. Ëndrat zgjojnë interes të secili dhe nxisin secilin që të lëviz nga vendi, që të veproj diçka dhe nëse ato ëndra janë më të mëdha, nxitja është më e madhe dhe ëndrat e mëdha janë nxitje e madhe për secilin që të vepron. Një njeri që nuk ka ëndra, nuk ka vepra. Një njeri që nuk ëndron, nuk ka ide. Nuk është kreativ, nëse nuk është kreativ, ajo është demoralizuar një jetë, dhe kreativit, nëse është kreativ, që të gjithë. Por vjen prej eksperiencës. Eksperienca aq e madhe dhe mimoza tani këtë që e kom boj, jam shumë i lumtur. Edhe një herë, këshu me bonon tri edhe këthem të fillim, edhe do të...